Liçeni artificiale është një nga vendet më të frekuentuara në kryeqytet, por njëkohësisht edhe hyn tek hapësirat shlotëse, por edhe në këtë zonë janë vendosur kufizime për lëvizjen e qytetarëve, siç deklaroi kryeministri Rama në materialin që sapo ndoqën. Do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë kolegun Krist Martiro. Krist, mirë dita, të përshëndes ti. Edhe një ditë më parë raportove nga njëta zonë ku ne pam qytetarë që e shfrytëzonin edhe pse në këtë situatë, pra e shfrytëzonin këtë ambient për aktivitete sportive. Çfarë mund na përshkruar sot? Arlinda, atëherë ndryshe nga një ditë më parë, ne ndodhemi në zonën e kodrave të liçenit, por ka një numër të ulur të qytetarëve të cilët frekuentojnë pra kodrat e liçenit. Kjo për shkak të masave që janë marrë për të mbyllur një prej këtyre zonave rekreative, sikurse ti e përmende, sepse në fakt ka patur një numër jashtëzakonisht shumë të madh të personave të cilët kanë zgjedhur këtë ambient për të kaluar orët e paradites dhe jo vetëm. Sot, sikurse mund ta shihni edhe pas shpinës time, ka një numër të rritur të forcave të policisë të cilët kanë kufizuar hyrjet e kodrave të liçenit, duke mos lejuar personat që të futen. Ka disa nga ata personat të cilët janë duke dalë, pra që kanë qënë në kodrat e liçenit më herët dhe pas thirjes dhe njoftimit nga policia, janë duke lënë ambientet e liçenit. Por nuk mungojnë personat të cilët kanë zgjedhur rrugët e tjera që kufizojnë kodrat e liçenit, janë të shumë persona që vinë nga rrugë të ndryshme, kanë zgjedhur daljet në grup dhe jo vetëm, shëtitjet me bicikleta, gjithashtu në disa bare të cilat ndodhen këtu pranë, nuk mungojnë njerëz të cilët janë ulur, pavarësisht se ato janë mbyllur, kanë marrë pije dhe ushqime dhe janë duke i konsumuar, duke qenë se lokalet janë të mbyllura. Shohim qartë pamjet që po na vinë nëpërmjet kolegëve tan nga një nga hyrjet e liçenit artificial këtu në kryeqytet. Po ndërkohë Krist, nga sa ke patur mundësi të vëzhgosh aty në këtë hyrje ku ti je vendosur me kamerën A2CNN, a ka patur kontestime apo situata të cilat mund të vlen të veçohen sa i takon këtij kufizimi, pra që është vendosur, besoj që prej pak orë është nga dalja e kryeministrit? Kontestime nuk ka patur, Arlin, njerëzit pyesin përse është ndaluar hyrja në kodrat e liçenit, megjithatë pasi kanë marrë përgjigjen e policisë, nuk kanë reaguar, por ata që kanë dëshiruar kanë zgjedhur të vazhdojnë xhiron e tyre, sikurse thash dhe pak më parë, duke zgjedhur rrugë të tjera, të cilat janë përkrah liçenit, të cilat nuk janë të mbyllura. Janë të shumë, ndërkohë edhe nga vëzhgimet që kemi bërë nga rruga për të ardhur deri te kodrat e liçenit, personave të cilët kanë dalë, janë tunduar, mund të themi, nga ditët me diell dhe sidomos nga kjo ditë e sotme, dhe nuk kanë qëndruar në shtëpi, por kanë zgjedhur të kalojnë disa orë në kryeqytet. Njerëzit janë të shumtë, ata që kanë dalë sot, me dhe pa masa të marra, janë të shumtë njerëzit që kanë dalë në grup, duke mos zbatuar rregullat, ka dhe nga ata personat të cilët tregohen të kujdesshëm për shëndetin e tyre dhe për shëndetin e tjerëve, duke u pajisur me maska dhe doreza. E qartë, unë të falenderoj për këtë përshkrim të situatës. Këtu janë pamjet që na sjell kolegu ynë Krist Martiro bashkë me kamerën e A2CNN nga një prej hyrjeve të kodrave të liçenit, parkur të liçenit artificial në Tiranë, ku prej pak minutash është marrë masa për të ndaluar qarkullimin edhe të këmbësorëve si një hapësirë rekreative aty. Falenderoj edhe një herë Krist Martiron.